zgjidhin tani këto ushtrip. Ermali u udhëton në makinë drejt shtëpisë së një miku të tij. Pasi përshkon 180 km për 2.5 orë, ai bën një valese për të shlodhur për 30 minuta. Në vijim përshkon edhe 60 km në një orë. Dhe arrin në shtëpinë e mikut të tij. A, ndërtoni një grafik distancë kohë për të paraqitur udhëtimin e Ermalit dhe B, gjeni shpejtësinë në pjesën e parë të udhëtimit. Mirë, fillojmë me zgjidhjen e këtij ushtrimi. Përmirë, duam të ndërtojmë një grafik distancë kohë. Për këtë, bëjmë planin koordinativ, pra ndërtojmë një sistem boshtesh, x, y, x, o, y. Bëjmë ndarjen e boshteve. Pra, në boshtin e abshisa vendosim kohën. Pra, këtu një orë, dy orë, 3, 4. Pra koha në orë. Kurse në boshin e ordinatave, vendosim rrugën distancë në kilometre. Edhe këtu bëjmë një ndarje. Dhe vendosim këtu 20 km, nga 20 i bëjmë kjo, 80, 110, 160, 200, 220 km. Pra, këtu kemi kilometrë. Tani, a ju oton 180 km për 2.5 orë. Njëmë 2.5 orë, këtu kemi një orë, dy orë, 2.5 orë, do të dy orë e gjysë. Nga një figurë. Kurse, ne bën 180 km. 180 km, janë këtu, 160, këtu është 180 km, dhe këtu do nërëm një pingullë. Dhe të ashtë i bashkojme me originën. Tere, kjo është grafiku i udhëtimit që përshon në Ermali në pjesën e parë, në pjesën e parë të udhëtimit. Pra, në fjallë të tjera, a i bën 180 km në 2.5 orë. Pastaj, a i ndalon dhe bën një pushim për 30 minuta, 30 minuta ose gjysmë ore. Pra, dhe, diku këtu. Do bëj një pushim. Gjusë morë. Do më dhe nga ora 2 e gjusë, më derim 3. Pastaj, vijon përsëri udhëtimi. Dhe për një orë, do më dhe nga ora 3, deri në orën 4, a i përshkruan dhe 60 km. Do më dhe nga 180 km, edhe 60 km, bën 220 km. Do më dhe në orën 4, a i ka bën 220 km. Dhe, një pingu në këtu, një pingu. Ndërtojmë këto. Atëre, kjo është grafiku
që paraqet udhëtimi me Ermalit nga shtëpia e tij deri në shtëpinë e mikut të tij. Tani kemi edhe një kërkesë tjetër, gjej shpejtësinë në pjesën e parë të udhëtimit. Atëherë në pjesën e parë të udhëtimit ai përshkruan 180 km për 2.5 orë. Të gjej shpejtësinë do të thotë të gjej sa kilometra përshkruan ai në një orë. Pra nëse shpejtësia e shtojmë me vend, atëherë shpejtësia do të jetë 180 km mbi 2.5 orë. Zakonisht kur ky pjesësuesi është numër dhjetor, e kthejmë atë në numër të plotë. Duke shumëzuar me 10, kështu që veja do të dalë 1800 pjesëtim 25. Pra shumëzuar me 10 dhe numërusin dhe numërusin, kjo del 25, kjo del 1800. Kilometro, no. Në një me afton të bëjmë të pjesimin, 1800 pjesim 25. Ja për bëjmë këtu, 1800 pjesim 25. 25, ta në 180, ta në 7. 75, 35, 72, 14, edhe 3, 17. Metja 5, ulim dhe 0, 25, ta në 50, ta në 2, 2, 25, metër 50, dhe këtu metja 0. Në to që shpesia në pjesën e parë të udhëtimit ka qenë 72 km në orë. Këtë e kërkon të ushtrimi, nëse do të kërkon të edhe shpesin në pjesën e dytë të udhëtimit, kjo është me e thjeshtë. Në pjesën e dytë të udhëtimit ai ka përshkruar 60 km në një orë. Do më dhe shpesia në atë pjesën e dytë të udhëtimit është 60 km në orë. Gjithë ata ushtrimi nuk e kërkonte, kërkonte vetëm këtë. Kaq pra në lidhje me këtë ushtrim.